Sipas te, a mendon që do të vazhdojnë këto deklarata ose ndoshta edhe me u kthy pak te tema incidente të tilla të skandaleve në showbiz? Për deklarata, edhe unë po thoma din në formë hajgore, se si që ta dhe njëzë, na e njojmë Robertin, soj për këtë incidente, incidente ko me posë gjithmonë, se qaj artist që menon që nuk po dhejzë në treg, a i me do e mos ko me bo një diqka që adin me dhejzë. Po dhe për mund do lidhë ma heret me njëzën që tha ka këngëtor që si avlin fomen, që se meriturin për shambu ka asi këngëtor që si për shambu qifti dëngjunit. Që unë me në SDP se egzistën a i në skenën kosovare. A i të më thonë një njëri që i kënën kokainje. Pejkojt i e faqë të me përjore? I Malishevës. I Malishevës, a? Po. Ju me drenicë mirin e mëre? Po një njëri që i kënën kokainjes. Unë nuk e di pëse duhet me morë seriazirë. Sa është i pori që e ka kënumë? Edhe plus është i ri, a i duhet me ovë një shambull për trit me... Së është i pori që e ka kënumë. Po, ko gjatë tema problematike në këto... Po nuk mundet një reper me të knu ty për edukat qëtetare. E pëse nuk mundet? Këtë botën janë, këtë botën. E për kokain po moj ka? Dëmë më të kogë jo bo. Kokaina, dëmë më të kogë jo bo. Vesh të e imitu një një tjetër. Që ta shte mu, më vjarë me thonë që ty ki diçka personale me donxonin. Se nuk është i vetmi donxhoni që të kënon për kokainë. Se po keq kuptuar me këtë skop personal. Na e rrit, na e rrit. Po do të kemu si shembull ato i Romë ndaj, atë se na shtam as vonë nga. Na rrit bre me çeto kong për artë të tjera. Tani çto po një, po inspirohen këta trit të ngu kongun e donxhoni që ishte në kufje. Niset përveria, zoti e din, e bën ai fra skandal ja në sen, apo din, po inspirohen çto. Nuk ka mirë, nuk ka mirë mi përmen ato sen, këtë po e ka bëu këto Amerika, e ka bëu para 50 vjetë reperat e Amerikës e kanë bu, i kanë kënu drogave, i kanë kënu neve, i kanë kënu pareve, ala zë zak, skovi do klipi zë zakve që zgjujnë dolar me femna, me sene, se nuk i kanë. Po problemi po. Po vishë në filma i kanë po, edhe i bojnë videoklipa me ato pare të fake. Po, që i gjojnë. Ma një kanë bu dhe të naktu 500-shet. Ka për shkone për kështu mrapsht, në tirovshin 50 cent për gjepit, që të prejemë.